Aku e kishim e rinë me të futë, edhe ma i me në qatë të gjithë, ma kanë me hile. Po ti mos e më lugar, dhe të rrëgjë në lugar. Një vetë, thonë këtë? Absolutisht po. Sa më shumë t'i rrish për si për listës, aq më shumë më t'a përmirësosh. Dhe me dhëmë qa mund t'jepja për demokraci, për partijë demokratike që si jam ndatë që ditën e parë, dhe se... Ne kemi ngritur disa kauzat drejta, të cilat koha dhe 25 qeshori provuan se janë kauzat më të rëndësishme për Shqipërinë sot. E nisëm me kauzën e dekriminalizimit, me luftën kundër drogës si projekt politik i Edi Ramës, për të mbuluar dështimin me ekonominë, dhe për të zhvilluar skemën që përdori, sofistikoi dhe kulmoi me 25 qeshorë shitjen masive të votës me lekët e drogës. Qytetarët ishin skeduar për metodat e sigurimit famkeq. Parat ishin shpëndar, të mbashin në vojtim, mendimin e një shtetit bërnjish me krimin, administratës, shërbimeve, të njimës socialet, subvencioneve, të legalizimeve, gjithë shka tjetër, me mediat të gjitha të kapura e dëvëran shërbim pushtetit. Në këto kushte u zhvillua zgjedhjet e 25 qeshorit. Në këto kushte majoranca që ka dalë nga 25 qeshori është një majorancë fiktive. Nuk reflekton vullnetin e njerëzve. Ai sa reflekton dhe ajo në këtë njëshit. Por e thana të njëjta apo të ngjashme. Reflekton frikën. Reflekton dëshpërimin. Reflekton varfrin që këta e thëruan. Ne jemi të vetmit që kemi moralin, forcën, kurajën dhe vizionin dhe planin për ta nxjerrë Shqipërinë. Ska dritë në fundin e tunelit Edi Ramës. Ajo që doli nga kutitë e 25 qeshorit nuk është kurse si, as vullneti, as dëshira e tij. Nikos imagjinon të kush. Faleminderit. Qendra e Republikës Parlamentare tre pjesë. Pjesa dhe kur ju dham shqiptarëve konceptin e Republikës së Re, i cili thelb është një raport i ri midis qytetarit dhe pushtetit. Me zgjedhje drejt për drejta deputetëve. Me zvoglim numrit deputetve, me ndryshim balancës kushtetuse midis institucioneve, fuqizimin e qytetarit, eliminimin e partitokracisë dhe rikthimin tek vlerat demokratike për cilat u ngritëm 25 vjet më parë. E pra kjo duhet bërë dhe brenda Partisë Demokratike. Fuqizimi antarit do të thotë vendimarrje një antar një vot, siç u shpreha kur dorëzova listën e deputetve. Kjo duhet jetë hera fundit që lista dorëzohet nga kryetari dhe që këtë etuti duhet jetë produkt i një procesi transparent, gjithë përfshirës, me standarde dhe konkurus për të evidentuar me votën e çdo antarit Partisë Demokratike më të mirët dhe për të bashkuar rreth tyre në betejë. Analizat duhet bërë plot.